Do të lidhem tani drejt për së drejti nga Zvicra me ish zëvendës ministrin e arsimit Taulant Muka. Ka pasur një reagim nga ai ditën e djeshme. Po do të ndalemi dhe më gjërësisht dhe lidhur me informacionet që ai ka pasur apo kontaktet që ka pasur për gjatë rreth 2 javëve që ka qenë në drejtimin e Ministrisë së Arsimit si zëvendës ministër. Përshëndetje, zoti Muka. Përshëndetje Armela, faleminderit për ftesën dhe mundësinë për të diskutuar problemin e Universitetit të Tiranës. Atëherë, pse e cilësoni diçka jo normale këtë që po ndodh në Universitetin e Tiranës? Nuk është ky ndryshimi që është kërkuar vazhdimisht edhe nga pedagogët apo nga studentët? Armela, më fal, çfarë mund të quhet normale në një vendim ku shkarkohet një person që ndoshta më drejt për shkak se mund të jenë kapur shkelje të shumta dhe miratohet një person tjetër i cili është treguar në mënyrë konstante që ka ndërtuar karrierën akademike mbi mashtrimin. Pra atë për cilën dhe studentët ngritën për më shumë se 1 muaj në rrugët e Tiranës për të kërkuar drejtësinë në arsim dhe për të kërkuar vendosjen e figurave të cilët përfaqësojnë akademinë. Në rastin e zotit është një person i cili jo vetëm unë, por edhe zoti Vladimir Kola ka treguar që ka punime akademike plagjatur dhe faktikisht të gjithë artikujt që unë gjej për të janë plagjatur, pra janë të kopjuara dhe ai nuk ka asnjë integritet akademik për drejtuar një institucion të arsimit lart, sikurse është Universiteti i Tiranës, dhe për këtë situatë vetëm në Shqipëri mund gjetet një realitet i tillë. Dhe në rastin e zonja ministre e arsimit normalisht kur shkarkon një rektor ketë drejt miratosh si pasues një nga zëvendës rektorët. Dhe zonja ministre kishte në tavolinë edhe një opsion tjetër që ishte zëvendës rektorja tjetër e Universitetit të Tiranës. Dhe kur i pash CV-n zëvendës rektores tjetër të Universitetit të Tiranës dhe kam bektu faktikisht, ajo ka mbaruar zonja Gentiana Kera, ajo ka mbaruar në Graz të Austrisë doktoraturën, pra në një nga universitetet më të mira të Europës, dhe nuk u zgjodh personi i cili ka një kualifikim shumë të mirë akademik, po u zgjodh pikërisht një hajdut intelektual. Dhe këtu është standardi i gjykimit i Ministrisë së Arsimit në përzgjedhjen e personave që vendosen në drejtim të institucioneve të arsimit të lartë dhe çfarëdoloj akuze që mund të ketë bërë rektorit Konit bie poshtë, për sa kohë ajo vepron me standarde dyfishta. Këto informacione për zotin Bernard Dosti, në djenin tuaj, për aq kohë sa qëndruat pra në drejtimin e Ministrisë së Arsimit, i ka Ministria e Arsimit? Ministria e Arsimit i ka gjetur dokumentacione, sepse unë kur shkova atje kam bërë dhe një prezantim të gjitha akuzave që kisha bërë publike në atë kohë për plagjaturat. Nga në tjetër unë di dhe jam ndjeni që zoti Konit ka kërkuar verifikimin e plagjaturave në para publike nga unë, që është diçka jashtëzakonisht shumë etike dhe normale, dhe nuk është marrë asnjë nisëm nga fakulteti përkatës, që është fakulteti ekonomikut, ku edhe janë kapur plagjaturat, dhe këtu pastaj tregon edhe pjesën e errët të Universitetit të Tiranës. Faktikisht zoti Dosti doktoraturën e ka marrë tu dhe hequr nga profesor Dori Kule, dhe është pikërisht e gjitha kjo linjë e errët e Universitetit të Tiranës e ngritur mbi mashtrimin akademik dhe të mbështetur edhe nga dekani i Fakultetit Ekonomikut, të cilët e shohin institucionin e arsimit lartë dhe konkretisht Universitetit të Tiranës si një mundësi për të vjedhur, për të bërë korrupsion, për të tërhequr militantizëm dhe për ta vendosur atë në funksion të politikës. Ju keni qenë në Ministrinë e Arsimit për rreth 2 javë apo jo, për gjatë nëntorit të 2018-s, rreth 1 muaj përpara se të nisin protestat e studentëve. Në djenin tuaj, në atë çfarë ju perceptuat, por edhe informacionet që morët, cila ka qenë marrëdhënia mes Ministrisë së Arsimit dhe Rektoratit të Universitetit të Tiranës në aspektin e përgjegjësisë, e kërkesës së përgjegjësisë? Unë di faktikisht që ish ministri e kaluar kishte pasur vazhdimisht konflikte me rektorin e Universitetit të Tiranës. Nuk isha ndjeni të situatës, përveç atyre raporte që ka dalë edhe në media, dhe kishte qenë atë kohë kur vajta unë një dëshirë dhe një vullnet ish ministres për të shkarkuar rektorin aktual të Universitetit të Tiranës. Pra, ajo që zonja Besa Shahini bëri, është thjesht vazhdimi i punës së ish-ministres kaluar, të cilët
në mënyrë konstante po kërkonin mundësi për të shkarkuar rektorin Kone. Pra nuk është diçka e re dhe nuk është diçka që ndodhi për shkak sepse erdhi si pasojë kërkesave të studentëve, por ishte një program i nisur muaj më parë, shkarkimi i zotit Konit. Unë di diçka, domethënë që aty ka patur një përplasje konflikt interesash, edhe që vinte si pasojë e ish-vend të ministrit përpara meje, që ishte zoti Demo, dhe bëhet fjalë për konflikt e interesash ekonomik, po edhe për të rekrutuar persona të caktuar, dhe nga ana tjetër bëhet fjalë edhe për një fond që Universiteti i Tiranës ka për ndërtuar korpusin universitar, dhe bëhet çift dhe lufta dhe betejë bëhet edhe për të vjedhur dhe të futur duart në këtë para, në këtë shumë para që me sa di unë është diku dhe 10 milion euro a diçka e tillë. Pra është gjithçka në shërbim të interesave korruptiv dhe jo në shërbim të zhvillimit të Universitetit të Tiranës. Ndryshe nga sa ju thoni, kjo po argumentohet në fakt nga Ministria e Arsimit si një ndërhyrje e cila duhet ishte kryer kohë më parë, por e reflektuar kjo nga protesta e studentëve. Si e shihni këtë? Si që thash, unë besoj që nuk e di në rastin konkret, faktikisht gjendja e Universitetit të Tiranës është një gjendje skandaloze. Është Universiteti i fundit në rajon për nga Shkarkimi, pavarësisht se është i pari në Shqipëri, dhe në vitet e fundit ka një rënje të jashtëzakonshme në nivelin në rankimet botërore. Dhe sigurisht kjo është përgjegjësi edhe rektorit aktual Konit, dhe masa që është ndërmarrë ndaj Konit duhet ndërmarrë ndaj çdo rektorit të Universitetit të Shqipërisë që është kapur në shkelje flagrante dhe në mungesë të marrjes të reformave duara për të zhvilluar institucionin. Por, në momentin që zbaton një standard të dyfish, ku largon një person, le të themi që përgjegjësia bie mbi të, dhe vendos në krye të institucionit një person që është akoma më keq, që ka vjedhur, ka kopjuar, ka ndërtuar gjithë karrierën e vet mbi mashtrimin akademik, dhe kur kërkesa e studentëve ishte pikërisht integriteti akademik dhe performanca e pedagogëve, dhe ti si qeveri e legalizon plagjaturën, pra po thua që të gjithë ata që janë me plagjaturën ne po i promovojmë rektor, po i çojmë kandidat për kryetar bashkie, po i mbajmë deputet, po i mbajmë ministra, atëherë kjo është një gjendje që të them drejtën është në një situatë absurditeti dhe të ngjan me një spital me një spital psikiatrik ku edhe sjellja njerëzore nuk ngjan normale, edhe nuk di çfarë them. Unë ende sot jam i shokuar nga i vendim sepse thash ka pasur një kandidaturë tjetër dhe nuk e justifikon Ministrinë e Arsimit dhe qeverinë të ketë gjetur zotin Dosti. Në rast se do ishte vetëm zoti Dosti zëvendës rektor, atëherë ndoshta nuk kishte alternativë tjetër për hapësira që t'jep ligjit, po ka pas një kandidaturë tjetër, një person i kualifikuar jashtë dhe është veprimi i djeshëm, është një shembull tipik i qeverisë shqiptare dhe i politikës në këto 20 vite që të aftin e largojnë, të aftin nuk e duan, por duan vetëm njerëz për pushtet dhe korrupsion. Po në aspektin e autonomisë universitare, mënyra se si është vepruar për të shkarkuar një rektor, pak rëndësi ka jo nëse është zoti Koni apo dikush tjetër, e prek autonominë universitare? Sigurisht, në rast se nuk është zbatuar veprimin, nëse nuk është zbatuar mbi argumenta ligjore dhe nëse nuk janë kapur shkelje flagrante. Ligji i arsimit të lartë e përcakton qartë që një person, një drejtues i institucionit të arsimit të lartë, kur është kapur në probleme flagrante, në kundërshtim me shkelje me ligjin, ministri ka të drejtë ta shkarkojë. Dhe faktikisht një shkarkim i tillë duhet bërë në të gjitha universitetet publike, ku realisht gjendja është në mënyrë skandaloze dhe ka ardhur si pasojë e drejtuesve aktual të universiteteve. Problemi qëndron që në momentin që largon disa për të vendosur disa të tjerë, por që janë gjithashtu të implikuar dhe të korruptuar, atëherë nuk ka reformë për ndryshim, por këtu ka reformë në thonjza për të kapur sistemin dhe mos harrojmë që jemi në prag të zgjedhjeve lokale dhe universitetet përdoren si
epiqendra për të rekrutuar të rinj që t'i vendosësh atë në funksion të politikës. E dëgjova në fakt argumentin tuaj. Ky ka qenë argumenti ndjes që ndërpres edhe i përdorur nga ju ditën e djeshme në rrjetet sociale. Pse e lidhni këtë domosdoshmërisht me zgjedhjet? Po patjetër, unë e kam thënë edhe më parë, në qoftë se shikojmë titujt akademik të dhënë në vitet e fundit, numri më i lartë është në vitet kur ka pas zgjedhje lokale. Dhe aty vendosen profesor në këto institucione të arsimit lartë që nuk e meritojnë atë titull, po vetëm për një arsye, që të rekrutojnë të rinj në shkëmbim të notës, në shkëmbim të diplomës, pa paraqitur fare në mësim, por që t'i vërë në shërbim të zgjedhjeve dhe fushatave elektorale, që nuk është një gjë e panjohur. Mbaj mend edhe kur isha student vet, të merrnin me listë kujt partie ishte për të marrë një notë më të mirë. Edhe në fakti që bëhet pikërisht në këtë moment, dhe unë me sa di nga informacionet që kam, zoti Dosti përket krahut të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe unë nuk e kam dëgjuar këtë parti që të shprehet kundër shkarkimit të rektorit Konit ose kapjes së autonomisë universitare nga qeveria. Dhe këtu prandaj them, ato gjitha partitë janë bashkë, janë thjesht lojra interesash politiko-ekonomik partijak për të kapur sistemin dhe as pak në shërbim të zhvillimit të universitetit. Në një botë normale, në një vend europian ku dhe ne premtuam të aderojmë, gjendje të tilla janë të patolerueshme dhe ajo ministre sot, nëse do ndodhej në një vend bashkimit evropian, do gjendej përpara një turme të jashtëzakonshme protestash. Me këtë veprim që ka bërë. Po, dhe për ta mbyllur me këtë pikë, po sigurisht dua t'ju pyes edhe për protestat, si e cilësoni faktin që menjëherë sapo edhe u bë publik shkresa me cilën kërkohej shkarkimi i zotit Konit, ka ardhur reagimi nga 4 dekanë në Universitetin e Tiranës, një zëri mbështesin këtë shkarkim. Po më falë, si mund të dëgjoj unë ata 4 dekanë, ku në krye kanë një dekan, i cili është Dori Kule, që është i njohur për korrupsionin që ka bërë në arsim në këto 10 vite, i cili ka lëshuar titull akademik dhe artikuj plagjatur edhe ministrave dhe kryetarit të Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe në rastin konkret dhe zotin Dosti. Pra, këtu po flasim për atamu dhe akademik, të cilët janë funksion, siç e përmendet, politikës dhe partive, dhe janë në funksion të zhvillimit e zhvillimit të universiteteve. Dhe në qoftë se ne vazhdojmë ende të promovojmë këto figura dhe të mbështesim argumentimin në këto figura të korruptuara, që faktikisht duhet jenë para gjykatës dhe ndoshta në burg, atëherë ne do vazhdojmë të vuajmë si shoqëri dhe do kemi universitete akoma edhe më të këqij. Dhe unë këtu dua të kujtoj luftën që rilindasit bën, jo rilindasit socialist, por rilindasit e vërtet në vitet 1900 e më vonë, 1800-1900 e kështu me radhë, ata gjithë luftën e bën për të zhvilluar arsimin në Shqipëri. Në vitet 1908-1909, Turqia dha urdhrin që të shkatërrohej çdo institucion arsimor në Shqipëri, por ata e vazhduan betejën pasi e dinë që ardhmja e një shteti mbështetet në arsimin. Ndërsa sot ne po shkatërrohemi me duart tona vetë si shoqëri arsimin. Mund të kesh godina të bukura, por nëse mendja që është brenda aty nuk është e pjekur dhe e maturuar, atëherë ne do i shkatërrojmë ato godina sikurse kemi bërë deri më sot. Zoti Muka, mendoni se përmes këtyre gjithsej që po ndodh, pra me arsimin e lartë, po minimizohen ose po zhbëhen pritshmëritë që erdhën si pasojë e protestave të studentëve? Unë besoj po. Domthon sot kryeministri i vendit kur po bëshën protesta tha që unë do e kap protestën. Ai faktikisht sot e ka kapur dhe po e rrotullon protestën atje ku ai ka dëshirë, që është pikërisht kontrolli sa më shumë institucioneve në një dorë vetme për t'i përdorur dhe shfrytzuar. Sot ai ka një mjet shumë të fuqishëm, qeveria shqiptare, që është pikërisht plagjatura, mosmarrja e titujve akademik në funksion në zbatim të ligjit, për të bërë presionet që i duan për të marrë institucionet e arsimit lartë nën kontroll. Dhe kjo është ajo që po ndodh. Në rast se ishte shqetësimi i plagjaturave, nuk do të emërohej një person plagjaturist në krye të institucionit më të rëndësishëm arsimor në vend. Në rast se do ishte interesuar qeveria për plagjaturat, përveç se për te propagandës, nuk do kandidonte për kryetar bashkie një person të treguar 100% kompjac intelektual.
E me këto duhet të them që politika në Shqipëri është një politikë e korruptuar dhe në aspak në shërbim të zhvillimit të institucioneve të arsimore dhe të ardhmes së të rinjve. Dhe këtu duhet të përmend edhe diçka që lidhet me Akademinë e Shkencave, që e ka përmendur edhe zoti Fuga. Do pyesja edhe vetë në fakt, po. Aty shikon edhe modelin tjetër të propagandës dhe të showt, pra u bë gjitha propaganda nga e qeverisë që duhet ndryshim rrënjësor etj. Dhe tashmë kanë çuar një draft për miratim në kuvend, e cila nuk sjell asnjë ndryshim, nuk riciklon Akademinë e Shkencave, mban të njëjtat persona të cilët as nuk kanë lidhje fare me Akademinë dhe me shkencën, nuk kanë asnjë produkt shkencor, nuk kanë çfarë të japin asaj godine, dhe pra gjithçka është në funksion të showt, të propagandës dhe as pak në funksion të realizimit të ndryshimeve të vërteta në institucione që lidhen me arsimin e lartë dhe shkencën. Ata persona që kanë hartuar draftin janë persona anonim në shkencë, ne i quajmë persona të quar se janë persona publik, po person publik nuk do thotë që je person akademik, dhe këtu ngatrohen gjërat, dhe në rast se ai draft miratohet, do kemi sërish një rënim të mëtejshëm të Akademisë së Shkencave dhe ka mbajtje sërish nga të njëjtat persona që domethënë përdorin Akademinë e Shkencave thjesht për influenca dhe për të marrë para, se për të prodhuar në një shkencë nuk kemi prodhuar, nuk dëgjojnë asnjë ditë në media, ketë ndonjë studim që është raportuar në këto vite nga Akademia e Shkencave. Dhe së fundmi, përsa i përket plagjaturave, pas gjithë këtij mos reagimi, deri tani, pak nga informacionet që ne kemi, nuk ka pasur ndonjë mas përsa i përket plagjaturave. U fol për një komision në Ministrinë e Arsimit, por nga informacionet që ne kemi, ju lutem më korrigjoni, nuk ka asnjë gjë të bërë publike deri tani, apo jo. Do të ketë të tjera kërkime që do të vijojnë nga ju dhe zoti Kola për të tjera raste plagjaturash? Keni besim që do të ketë një reagim? Është e vërtetë ajo që thatë, faktikisht janë marrë veprime, po janë marrë veprim kundër reformimit të sistemit që të ndaloj plagjaturat. Për shkak sepse po promovohen personat që kanë bërë plagjaturë dhe jo një apo dy raste, po kanë bërë disa raste. Dhe sigurisht që si puna ime, si puna e Vladimirit do vazhdoj, por tashmë është më e rëndësishme se sa demaskimi i rasteve konkrete, është e rëndësishme që ne si shoqëri sërish të ndërgjegjësohemi, të gjithë prindërit shqiptar duhet vënë gishtin kokës dhe të shohin të vetja që ku po e çoj fëmijën. Po e lë fëmijën në duart e hajdutëve, në duart e të korruptuarve. Më të kujtoj gjithashtu që në Fakultetin e Ekonomikut, kur u isha anëzëvendësministër, u kap një person që ishte i dënuar 3 vite në Itali për trafik lëndësh narkotike, dhe si ata ke shumë në atë institucion dhe mbështeten pikërisht nga jo rënjë erët e dekanit të Fakultetit Ekonomik aktual dhe të personit që do vendoset rektor sot, kanë të njëjtën formë, janë persona anonim në akademi, anonim në shkencë, por e shfrytëzojnë ambientin e arsimit pikërisht për t'i bërë dëm shoqërisë. Dhe prandaj them, gjithë prindrit, qoftë ata që kanë aktualisht studentët, fëmijët e tyre student, po edhe ata që i kanë gjimnaze, duhet qetësohen sepse e ardhmja e tyre varet nga ne, varet nga lufta dhe nga presioni që ne si shoqëri duhet i bëjmë politikës shqiptare që të mbaj duart larg institucioneve të arsimit larg. Po nga protestat e studentëve, janë paralajmëruar se do të ketë një rikthim protestave. I besoni këtyre paralajmërimeve? Unë uroj shumë edhe duhet. Do ishte, ata e shohin vetë që gjendja vazhdon të jetë e njëjtë, madje më keq. Asgjë prej kërkesave e tyre nuk po plotësohet, madje unë sot pash edhe një raport të qendresës qytetare që tregoi që sërish, pavarësisht pas protestave, 0.9% është e buxhetit ka shkuar për shkencë, qindra mijëra euro janë shpenzuar për të ruajtur godina. Ne nuk jemi në luftë që të ruajmë godinat e universitetit, nuk ka arsye pse të harxosh qindra miliona lekë për të ruajtur godinat, kur ty ke nevojë për të tjera kërkim, ke nevojë për tjera gjëra për të plotësuar universitetin. Dhe pse bëhet kjo? E thash edhe një herë, paraja në Shqipëri, urdhra? Po, mund ta vazhdoni. Po,
Paraja në Shqipëri përdoret pikërisht për këtë arsye. Universitetin në Shqipëri përdoren për këtë arsye, për të vjedhur, për të punësuar sa më shumë njerëz që s'kan lidhje me arsimin, po thjesht i shërbrejnë partisë, dhe jo për të rritur të rinj shqiptar me edukimin e duhur dhe për të përgatitur profesionistët e ardhshëm që ka nevojë vendi në të gjitha fushat e ekonomisë. E qartë, zoti Muka, kënaqësi për këtë bisedë të drejtë për drejtë nga Zvicra. Faleminderit. Faleminderit juve.